Janë bërë 26 vite nga rënja e heroit të kombit Yll Mërina, i cili ishte ndër të parët që u bashkangjitë luftës së ushtrisë lirëtare të Kosovës në zonën e Dugaxhinit. Familjar e bashkëftor e qytetar bën ndërime të varri i heroit të kombit Yll Mërina. Agron Kreoziu, bashkëftori i Yllit, e kujton atë si një luftar që mori pjesë në betejë të shumta dhe tha se jemi krenar me veprën e tij. Ylli është heroi i kombit. Është një ndër luftëtarët e parë që u nisën për në Glogjan, ku ju bashkuan ushtrisë lirëtare të Kosovës. Për ne Ylli ka qenë Ylli dhe disa shokë që shkuan në fillim janë ikona për ne. I kujtojmë vazhdimisht si luftëtar të fortë dhe që qëndruan deri në fund heroikisht. Falë tyre edhe gjaku tyre sot ne e gëzojmë lërin. Në omazhe nga institucionet ndëruan veprën e heroit Yll Mërina subjekti lëvizja vetëvendosje në Gjakov dhe krerët e degës së Lidhjes Demokratike të Kosovës dega në Gjakov. Yll Mërina me shumë të rinj e të reja të Gjakovës i ishte bashkangjitur radhave të UÇK-s dhe ishte inkuadruar në njësitë elite dhe kishte marrë pjesë në shumë beteja. Ylli ishte plagosur rënd në fshatin Gramaqel në gusht të vitit 1998, derisa vdiq nga plagët e marra me 15 mars të vitit 1999.